A më neshe që pja dhojna për një me iPhone-in? Drejt me të kallxu ju. Pse? Pse sot është 1 prill dhe ku mendov që është kjo sakt. Më zbaj kore. Të kom motrën e ti, ky po jeteke në Sloveni. A kina e fjallë me thonë, publikut? Më ju thonë se shumica kanë kujtov që është fake, një metë koka sahi, du mi ju falimenderu juve tonëve edhe do ta pojnë tonë që nuk jeni fake. Edhe në për të mu qaru të publiku që në atë ditë na konë të e bu një video humor u konë, po ju keni menu që për një me për thonë iPhone-in. Pastaj kanë reagu publiku, cilë të falenderoj që kena mujtë edhe juve mi u gjetë falë tyne, edhe tash po ju thrasim telefon edhe po dërgojnë atë motra ju të telefonin, kjo ta bjen të në Sloveni. Me atë reagim je konë fantastik. Është shuku jem. Shëndetje. A po të kujtohet atë ditë që u konë? Po, që s'po më kujtohet se më qëkë dhe këtë diçka. Qysh dhe ke? Ti ama mërë mu, qysh dhe isha ama mu? Po, te unë i thash edhe me të mirë. E faleminderit për juve, faleminderit edhe për motrës dhe për dhondrit. A ki fillu Plusin vish me ditë për kuriozitet, Allah hile. Po. A bën me Edhe po? fëmijë, Që ma olla, të shë, se po kom qef. Me hek Po, valla zhigë. tash ato, komi krejt kush më kanë shkruar, kom ju thonë, shkruani ju për mas, follow se këta nuk jo kanë fake, po të ko kanë real. Faleminderit shumë. Thuj, na bëne halal që këna pu dhe këto. S'ka problem. Të fala shumë i vën Haxhis kur shihesh me të. Përshëndes, çdo të mirë. Sulejman, Mirë kalo. çdo të mirë. Faleminderit. Faleminderit juve Ju shumë. përshëndes gjithmonë. Faleminderit që na keni ndihmuar me shkua amanetin vend. Nuk ka Follow Go Plusin, edhe kallzoni në cilin vend me ardh, edhe që ashtu du me dominu në komente jo, mos më nalon me livrit. Me na mbajt për fjale që thojnë analistat për politikan. Shihem shumë shpejt atë jo. Mirë.